Second, setting up your meeting for Facebook Live. Përshëndetje miq të Ekon.alit. Si çdo natë, siç e kemi bërë gjatë kësaj periudhe karantine, kemi një të ftuar të veçantë për diskutuar në lidhje me COVID-19 dhe impaktin që ka në shumë nga fushat e jetës, ku secili prej nesh është i lidhur, ku punon, që e ndjen më afër. Dhe sot kemi një të ftuar të veçantë, ajo është Kiti Stringa, që na bashkohet në këtë transmetim direkt nga Londra. Kiti është një mikesh e shumë prej nesh që kemi nisur blogun Ekon.al këtu e 8 vjet më parë. Kuptohet edhe nga mbiemri, siç mund ta kuptoni, është edhe motra e Amit, miku ton të ngushtë. Por Kiti vjen këtu me një eksperiencë të veçantë edhe me një vlerë të shtuar ndryshe mbase nga shumë prej ne të tjerëve. Kiti ka studiuar fillimisht në Universitetin e Bokonit, Milano, dhe më pas ka punuar për një kompani që bënte konsulenca në fushën e energjisë. Dhe prej një viti tashmë Kiti jeton në Londër, ku vazhdon të punojë në sektorin e konsulencës, por këtë radhë me një fokus të veçantë, jo më në sektorin e energjisë, por në sektorin e infrastrukturës. Kiti, përshëndetje. Përshëndetje Indrit. Faleminderit për ftesën. Le të fillojmë me një pyetje bazike që mbas është më e rëndësishme në këtë moment. Si po e përjeton ti personalisht? Si është Londra në këtë momente? Çfarë po sheh përreth teje? Çfarë ka ndryshuar me jetën në një nga kryeqendrat e ekonomisë botërore gjatë kësaj pandemie? Okej, pra do bëj një përmbledhje shumë të shkurtër të masave që janë marrë në Londër fillimisht dhe pastaj do të tregoj eksperiencën time personale. Masat e marrë në Londër dhe në gjithë Mbretërinë e Bashkuar janë masa tradicionale që janë marrë nga shumë shtete europiane deri më tani. Pra masat e distancimit social fillimisht për të lejuar rritjen e kapaciteteve në spitale. Më pas janë nisur një sër iniciativash, Londra ka punuar fort edhe për të hapur spitale të reja për të rritur kapacitetin që ka për të luftuar situatën e COVID dhe virusin në veçanti. Dhe në të njëjtën kohë ka lëshuar dhe paketa ekonomike për të, siç ka bërë dhe Shqipëria dhe shumë vende të tjera, për të nxitur ekonominë. Distancimi social është çka mua më ka prekur më drejt për drejt dhe personalisht. Momentalisht jam duke punuar 5 ditë nga 5 nga shtëpia. Dhe kjo situatë është, kjo javë është java e 4, pra që unë punoj nga shtëpia, im shoq java e 5. Pra jemi të dy, po mundohemi të minimizojmë distancimin, minimizojmë kontaktet me njerëzit e tjerë. Në Londër lejohet të dalësh jashtë vetëm një herë, është udhëzimi i qeverisë për të bërë aktivitet fizik ose për të kryer nevojat e domosdoshme, pra supermarketet dhe farmacitë për ilaçe. Kaq me pak fjalë, çka do shtoja unë është Londra ndryshe nga Londra dhe Mbretëria e Bashkuar, mbase ndryshe nga vendet e tjera, distancimi social e ndërmori pak më vonë se vendet e tjera. Kryeministri i vendit tonë ka qenë shumë i kritikuar për këtë zgjedhje që bëri, e justifikon sepse impakti që izolimi social ka, distancimi social ka mbi ekonominë është shumë i madh. Dhe siç mund të imagjinoni, Londra është metropol, është një ekonomi globale, kështu që impakti nuk është, edhe sikur shtyhet me një javë, nuk është aq i vogël. Kaq shpejt për Londrën dhe për Mbretërinë e Bashkuar. Kiti, ti ke një eksperiencë të madhe, siç e thash më parë, në fushën e konsulencave. Fillimisht sektorin e energjisë, po tani ke lëvizur prej pak kohësh, ke bërë një ndryshim karrierën tënde dhe një rritje në një farë mënyre dhe po fokusohesh te sektori i infrastrukturës. Për miqtë tanë që na ndjekin dhe që mbase duan dinë edhe më shumë në lidhje me karrierën tënde, po edhe me sektorin që mbulon. Mund ta bësh një përshkrim përgjithshëm, do të thënë çfarë mbulon puna jote dhe cilat janë fushat, sektorët që prek. Po, pra unë
sektori ku unë punoj, ose kompanitë për të cilat unë kam punuar, si në Itali dhe tani në Londër, janë kompani konsulenci që ofrojnë shërbime konsulence kundrejt klientëve të ndryshme. Konsulenca e cila unë ofroj është quhet konsulencë menaxheriale, pra çka përfshihet në konsulencë menaxheriale është konsulenci strategjike, por ashtu edhe operacionale për kompanitë e ndryshme, si ato të mund të operojnë në një mënyrë eficiente, si ato të organizohen në një mënyrë eficiente, si këto kompani të optimizojnë proceset e tyre, të rritin nivelin e inovacionit e tjerë me radhë. Spesh klientët për të cilët unë kam punuar në veçanti janë klientë që luajnë në tregun, le ta quajmë tregun e infrastrukturave. Eksperienca ime në Itali ka qenë kryesisht me aktorë të mëdhenj në tregun e oil and gasit, utilities, pra gjithashtu energji elektrike, aeroporte. Eksperienca ime tashmë në Londër më ka çuar të punoj për gjithnjë në tregun e infrastrukturave, por për klientë të tjerë, klientë që menaxhojnë infrastrukturat hekurudhore në rastin konkret. Doja të bëj një përmbledhje shumë të shkurtër për gjithë ata që na ndjekin, çfarë janë infrastrukturat. Mbase shumë teorike, po është gjithmonë një diçka interesante për ata që na ndjekin mbase. Pra, fjala infrastrukturë do të thotë infrastrukturë, pra diçka midis dy strukturave. Strukturat mund të jenë qytete, strukturat mund të jenë biznese, strukturat mund të jenë shtete, strukturat mund të jenë kontinente. Pra, infrastrukturë do të thotë diçka midis dy strukturave, diçka që lidh dy strukturat. Cilat janë infrastrukturat kryesore dhe si grupohen ato? Infrastrukturat kryesore janë ndahen në dy grupe të mëdha, ndahen në infrastrukturat ekonomike dhe infrastrukturat sociale. Infrastrukturat ekonomike janë ato më tradicionale që shumica e nesh i ka dëgjuar vazhdimisht. Pra, flasim për transportin, flasim për transportin rrugor, flasim për transportin ujor, flasim për transportin ajror, flasim pra të gjithë këto kanalizime, të gjithë këto infrastruktura që bëjnë të mundur transportin në mënyra të ndryshme midis strukturave të ndryshme. Një tjetër infrastrukturë e rëndësishme ekonomike është ajo që është grupi i dytë, që është grupi i energjisë, pra kemi oil and gas, kemi infrastrukturat që bëjnë power and utilities, që janë zakonisht për shembull elektria, rrjeti elektrik ose rrjeti ujor, kush sjell ujë në shtëpi, ose rrjeti që menaxhon edhe për shembull mbeturinat në një qytet. Dhe grupi i fundit, gjithmonë nën grupi i fundit në infrastrukturat ekonomike është grupi i telekomunikacionit. Pra këtu kemi gjithë rrjetet telefonike, rrjetet e fibrës optike, etj. Me radhë. Grupi i tjetër i infrastrukturave, thamë më parë, është grupi i infrastrukturave sociale. Pra çfarë përfshihet në infrastrukturat sociale? Kemi shëndetësinë, arsimin, strehimin, që janë grupet e para më të mëdha që njohin që të gjithë ne. Kemi pastaj edhe kulturën, për shembull teatrot, stadiumet, kemi dhe burgjet, ka dhe struktura të tjera sociale, pra infrastruktura të tjera sociale që janë funksionale për të na dhënë të mirat sociale. Siç janë dy grupet, janë edhe vantazhet që sjellin infrastrukturat. Pra, infrastrukturat ekonomike do sjellin vantazhe ekonomike, infrastrukturat sociale janë funksionale për të garantuar të mirat sociale të çdo individi. Cilët janë në këto tregje ka shumë aktor. Këto tregje bëhen komplekse sepse ka shumë aktor. Ka si aktor privat dhe aktor publik, shumë, siç mund të jetë e ditur, dhe interaksionet midis këtyre aktorëve shumë shpesh janë të komplikuara dhe prandaj në shumë raste kërkohet dhe konsulenca e jashtme mbi këto sektor specifik. Çfarë bëjnë aktorët kryesorë në këto tregje? Pra, cikli i jetës së infrastrukturës është zhvillim, operim, mirëmbajtje dhe pastaj ti e mbyll në momentin që aseti e ka lëshuar vlerën e vet, nëse kjo është relevante. Ka aktorë të ndryshëm që ndërhyjnë në këtë cikël në momente të ndryshme. Pra kemi si aktor privat, mund të kemi kompani të cilat mirëmbajnë këto asete, pra kompani që si burimin e të ardhurave kanë nga mirëmbajtja e aseteve, po ashtu edhe kostot e tyre janë të lidhura gjithmonë me mirëmbajtjen e këtyre aseteve.
Tjetër karakteristike e këtij tregut është që shteti është një aktor i rëndësishëm, si për në shumë raste edhe për të rregulluar këto tregje. Shumë nga këto tregje janë të rregulluara sepse janë monopole natyrale, kështu që shteti duhet i rregullojë këto. Kështu që shteti ka një rol si rregullues, por në shumë raste ka dhe role të tjera, ka një rol si investues, ka një rol si pronar, pra i menaxhues i infrastrukturës etj. Me radhë. Kjo bën kjo ka të mira dhe këqijat e veta normalisht. Kjo çon në një risk çon në riskun politik që infrastrukturat janë funksioni i politikës, që nuk është gjithmonë optimale, sepse normalisht ne e dimë që business case i politikës është shumë i ndryshëm nga business case i ekonomik në shumë raste. Kjo për mendimin tim është një overall përshkrimi çka do të thotë infrastrukturat, kush janë aktorët kryesor dhe si ndërhyn ato në këto tregje. Kiti, jam i sigurt që edhe për t'i lidhur pak mbase me zhvillimet, infrastruktura dhe lufta me koronavirusin është kam përshtypjen që është një lloj simbioze, domethënë nuk mund të përballohet kjo betejë pa patur mbështetjen e infrastrukturës. Po, raste si situata ku ndodhemi ne në këto momente, sjell në pa pikërisht se sa rëndësishme është që investimet e mëdha kapitale në infrastruktura të bëhen në momentin e duhur dhe në kohën e duhur dhe aty ku duhet. Nuk është gjithmonë të gjitha burimet janë të limituara, kështu që nuk është gjithmonë e lehtë të zgjedhësh drejtimin e duhur. Si është lidhja e infrastrukturave dhe Covidit, pra të tërë dim që thamu përpara që kemi infrastruktura sociale, një pjesë e madhe e rëndësishme e infrastrukturave sociale dhe shërbimeve sociale është shëndetësia. Pra shëndetësia përfshin gjithë spitalet, gjithë rrjetin e spitaleve bashkë me pajisjet teknologjike ose shëndetësore që kanë këto spitale për të kuruar pacientët e ndryshëm. Në momenti infrastruktura e parë e cila ranë në kontakt ose operatorët e parë të cilët ranë në kontakt me Covidin janë pikërisht këto njësi, pra janë spitalet në rastin konkret në Kinë, të cilat u ndeshën dhe mjekët që punojnë në këto spitale. Mos ta harrojmë që është kapitali njerëzit janë po aq të rëndësishëm sa kapitali fizik. Pra spitalet ranë në kontakt. Pra, infrastruktura e parë që pati kontakt me Covidin ishin spitalet dhe fakti që spitali ishte i pajisur me ato pajisje që nevojitin për të rilevuar, për të kuptuar çfarë po ndodhte, për të kuptuar që kemi një virus të tjerë më radh, ndihmuan mjekët në diagnostikimin dhe më pas në përhapjen e informacionit mbi këtë situatë. Siç po ndodh me tërë botën, jam i sigurt që edhe në sektorin e infrastrukturës, edhe për gjithë aktorët e ndenjë që operojnë në këtë treg, edhe janë me vërtet ndenjë, kjo lloj pandemie dhe sidomos masat e karantinës që po merren për ta luftuar atë, po sjell një sër efektesh, duke filluar që mbase nga më i rëndësishmi të ardhurat e tyre dhe përjedhoj të ardhurat e personave që punojnë në këtë sektor ose në kompanitë e lidhura me të, janë prekur. Ti mund të na bësh një përmbledhje të përgjithshme se kush është efekti, kush është impakti ekonomik i masave të karantinës, pra sa janë goditur kompania apo sektor të ndryshëm në këtë fushë? Patjetër, unë do ndaj me ju disa slajde, sepse në qoftë se nuk përdor slajde, nuk je një konsulent e vërtet. Pra, ky është një slajd i marrë nga një studim i bërë nga një kompani konsulence, McKinsey në rastin konkret. Ky është një studim i bërë dhe është publik, kështu që mund mbase më vonë të ndajmë edhe referencat, njerëzit ta kenë, ta studiojnë, mbase ka gjëra shumë të vlefshme të shkruara në këtë studim. Ky tregon impaktin që ka pasur kriza nga fillimi kriza e shkaktuar nga Covidi nga fillimi i vitit deri në fund të marsit, më duket se është data e këtyre të dhënave, mbi returns-at e shareholderave në kompanitë më të mëdha botërore, pra 30 kompanitë më të mëdha botërore në vitin 2019, të grupuara për industri të ndryshme.
Un kam nënvizuar këtu një sër industri që doja thjesht bashkërisht ti komentonim në këtë moment në këtë momente. Siç mund të shihet, kjo tregon cili ka qenë impakti mbi të ardhurat e shareholderëve dhe cila është varianca e këtij impakti brenda grupit të industrisë. Pra në oil and gas do janë një sër kompanish të ndryshme, kështu që kjo tregon cila është mesatarja dhe cila është varianca. Siç mund të shohim, tregjet e infrastrukturave janë goxha të impaktuara nga kjo krizë. Në vend të parë kemi oil and gas, e dim të tërë arsye kryesore është sepse ka rënë kërkesa, sepse shumë kompani janë mbyllur, shumë kompani prodhimi janë mbyllur për ka çuar në rënjen e çmimit të oil. Kështu që këto kompani janë të tëra të impaktuara. Më pas kemi aerospace and defense, këtu janë aktorët kryesor janë aktorët që prodhojnë avionet, pra Boeing dhe Airbus. Mbasi keni dëgjuar lajmet që kanë qenë të paktën kompania amerikane ka qenë impaktuar dhe është financuar nga shteti për kaluar këtë krizë. E treta në radhë, siç mund të shikoni, është air and travel, të tërë dim, pra që kufit janë mbyllur, njerëzit nuk lejohet të udhtojnë më për të lejuar distancimin social. Këtu janë të përfshira si infrastrukturat e aeroporteve, pra aeroportet janë një infrastrukturë tjetër që vjen që tek e cila ka një impakt, si kompanitë ajrore të cilat mundsojnë si transportin e njerëzve, por ashtu dhe transportin e mallrave. Nga ana tjetër, po të tërheq vëmendjen tuaj në mes, kemi medical technology, për shembull, ky është një sektor, siç mund të shihet, ka pasur një impakt, por nga ana tjetër ne shohim që ka një variancë shumë të madhe. Çfarë do thotë kjo? Që brenda grupit ka disa kompani të cilat janë akoma duke vazhduar dhe punuar, pra ato janë akoma duke degeneruar të ardhura. Dhe nga ana tjetër ka një pjesë tjetër të grupit që është pjesa e poshtme, të cilat po kanë humbje. Dhe pjesa tjetër e fundit, mendoj e rëndësishme gjithsesi sepse është shumë e thjeshtë për të kuptuar, mund të jenë gjithë consumer services, retail, pharmaceutical e tjerë, pra grupet e fundit. Si shohim, për shembull, consumer services ka një variancë super të madhe. Pse është kjo? Sepse shumë biznese janë mbyllur, po shumë biznese të tjera vazhdojnë operojnë dhe ka pasur dhe një mbikërkesë në produktet e tyre, sepse njerëzit fillimisht patën një moment paniku. Kështu që kjo shpjegon këtë variancën e madhe. Gjëja tjetër që doja të highlight është në këtë studim vjetër edhe ka disa parashikime se kur këto industri të ndryshme do rimën këmbën, do e marrin veten nga kriza. Ca prej tyre më herët, ca prej tyre më vonë. Ka industri të cilat impakti stimohet që industria do rimën këmbën plotësisht në kuart, më dëgjon? Kiti. Po? Kiti. Po? Problemet e live streamit. Më dëgjon apo jo? Unë të dëgjoj. Po, tani u rikthye. Nuk e di nëse kam përshtypjen se problemi i internetit në Shqipëri. Ju në Angli keni më të mirë. Unë ndërpret paktën për mua në momentin që the që duhet të highlight edhe diçka tjetër, kështu që nëse mund ta fillosh pak edhe. Mbase pra folëm për oil and gasin, pjesën e parë, tre kompanitë e para, okay? Pastaj folëm doja të rriqja vëmendjen e tuaj dhe të publikut edhe kundrejt fundit, pra kemi consumer services ku varianca shumë e madhe, shohim që shkojnë që nga gati -50 deri në +30. Si shpjegohet kjo? Shpjegohet që nga njëra anë kemi disa biznese të cilat janë mbyllur dhe nuk kanë returns, nga ana tjetër ama kemi biznese që po vazhdojnë të operojnë dhe akoma më shumë se sa fillimi, sepse siç të tërë dim ka pasur mbikërkesë në disa raste e shkaktuar nga paniku i konsumatorëve të thjeshtë nëpër tregjet e ndryshme. Gjëja tjetër që unë shtova, ndërkohë që ishim të frizuar, besoj, ishte që këto kompani normalisht shpresohet që do rimën këmbën. Shpejtësia me të cilën do rimën këmbën është e ndryshme. Pra, në këtë raport vjet re që
kompanitë për shembull si Aerospace and Defense do I duhet deri në kuarterin e tretë ose të katërt të vitit të ardhshëm për të rimarrë komplet, ndërsa kompanitë të tjera të cilat janë disim më të thjeshta mund të më të thjeshta krahasuar me të ndërtosh një avion që është goxha e komplikuar. Do rimeren më shpejt, pra mund të shohim që për shembull e dyta pra Air and Travel do filloj do rimeret që nga fillimi I vitit 2021. Insurance do rimeret akoma më shpejt, presupozohet që në fund të këtij viti të jetë gati kthyer në normalitet e tjerë me radhë. Pra ky është një aspekt tjetër I rëndësishëm se sa shpejt kthehen kompanitë në situatën e mëparshme, në qoftë se janë akoma gjallë. Gjithmonë. Slajdi tjetër që doja unë të ndaja me ju është ky këtu. Pra ky tregon impaktin pak më të detajuar në vetëm tregjet e infrastrukturave. Këtu flitet për European Infrastructure Companies dhe se si share price-i tyre ka ndryshuar që nga janari I këtij viti. Mund të shihni shumë qartë që kemi një rënje goxha të madhe. Rënja nuk është kudo njësoj, si në të gjitha industritë e tjera. Pra shohim që airports janë industria që është më shumë e impaktuar nga kjo krizë. Është me shumë probabilitet që airports të kenë nevojë nga ndihma e shtetit. Nuk besoj sepse domethënë ka shumë probabilitet që ato do kërkojnë ndihmën e shtetit sepse aeroportet I bëjnë të ardhurat në dy mënyra. I bëjnë nga avionet, nga fluksi I avioneve, pra aviation, I bëjnë dhe nga fluksi I komerciale, pra dyqanet që ata kanë, sa avioni është aeroporti është si me qenë një mall, një shopping mall, ti ke dyqane të ndryshme. Të dyja këto flukset janë të impaktuara. Një avionet po kemi më pak fluks, pjesa tjetër besoj se është komplet e mbyllur. Unë nuk kam qenë në aeroport të bë muaj, është ndryshe nga situata normalisht për mua, por besoj se kudo janë komplet mbyllura. Pra ata nuk po gjenerojnë më të ardhurë. Normalisht kompanitë që janë të vogla, që janë restorantet, baret e tjera me radhë, që janë janë nëpër aeroporte janë të mbyllura, magazinat e tyre janë të mbyllura, ata mbase nuk janë as në gjendje të paguajnë qeran aeroportit për hapësirat e tyre, nuk paguajnë utilities e tjera me radhë. Kështu që këto janë shumë të impaktuara. Nga ana tjetër, për shembull, tregu I energjisë elektrike ose tregu I water janë të impaktuara normalisht, po më pak. Janë të impaktuara sepse ti nuk ke gjithë një sër e madh biznesesh është mbyllur, kështu që ato nuk përdorin më energji elektrike. Por presupozohet që këto tregje dhe këto kompani ta kenë më të lehtë të rimarren dhe me shumë probabilitet, sepse normalisht konsumatorët privat për shembull janë në shtëpi, por harxojnë akoma më shumë energji e tjerë me radhë. Presupozohet që të paktën në tregun anglez, mendoj që këto kompani do jenë më solide, pra do jenë më të gatshme, nuk do kenë kaq nevojë për ndihmën, shpresojmë, nuk do kenë nevojë për ndihmën e shtetit, pra do arrin ta menaxhojnë krizën ta absorbojnë krizën, ta absorbojnë impaktin që kanë në mënyrë independente nga shteti. Këto kisha menduar të flisja për impaktet mbi tregjet, nuk e di nëse ti do të shtosh në një gjë apo ke ndonjë pyetje më specifike. Besoj që kjo është e mjaftueshme për të treguar në një farë mënyrë se sa globale është kjo krizë dhe se si po prek këdo edhe ato kompani që mendojshin ose sektor që mendojnë her pas here too big to fail, domethënë në ato përmasa që çfarëdo që ndodhi do vazhdojnë të funksionojnë normalisht. Nëse mund të bëja një pyetje unë, po mbase duhet mbyllësh share screen-in. Patjetër. Nëse mund të bëja një pyetje është sepse besoj që kjo ka interes edhe për ta lidhur pak me zhvillimet në Shqipëri. Kudo kriza ka efektin e saj të rënd, kudo njerëzit po shpresojnë për një lloj rimëkëmbje në formë vëje, siç e përmendet e tipra, që të jetë sa më e shpejtë, por çfarë mund të bëjnë kompanitë të ndryshme dhe bizneset e ndryshme për të përballuar ose për të minimizuar efektet që kjo krizë ka patur mbi këdo në këtë moment? Kjo është të tërë kompanitë e konsulencës po bëhen gati në këtë moment të japin përgjigje kësaj pyetje, kështu që është një pyetje edhe të tëra po mundohen, jo vetëm kompanitë e konsulencës, po të tërë po mundohen të adaptohen sa më shpejt. Ka disa faza
ka disa ka disa faza të cilat gjithkush mund të ndjeki, cila do kompani mund të ndjeki për ta lehtësuar ose mirë menaxhuar krizën të cilën ne po jetojmë. Këto faza janë të ndara normalisht dhe janë të lidhura me gjithashtu dhe me evolucionin e virusit dhe shpërndarjen e tij dhe normalisht me normat që pra ligjet që ose guidelines që po jep shteti, domethënë rini larg, hapni, mbyllni etj me radhë. Mendoj se do e ndaja analizën në katër pika kryesore. Pra, pjesa e parë, faza iniciale që çdo kompani duhet mendojë është crisis management, momenti inicial, çfarë duhet bësh, cilat janë masat që duhet marrësh për një herë në kompaninë tënde për të garantuar mirë për të kuptuar problemin, për të kuptuar si të impakton problemi dhe pastaj për të kuptuar më njëherë se si ti duhet të riorganizohesh për të përgjigjur këtij problemi. Faza e dytë, kalojmë në fazën që është disi më afatmesme, por që gjithsesi bëhet fjalë për resilience, pra si ti duhet ta përgatisësh kompaninë tënde për ta absorbuar shokun, jo vetëm duke folur për likuiditet, por duke folur gjithashtu dhe për vazhdimsi, pra për të ardhura, për solvency. Faza e tretë është faza kur ti si kompani duhet të ripërgatitesh për të kthyer në punë. Pra, jemi në një situatë shumë të vështirë, po të gjithë e dimë që herët e vonë do mbaroj në një mënyrë ose në një tjetër. Ti si kompani duhet të jesh jo vetëm që duhet mundohesh të menaxhosh afat shkurtër, afat mesëm, por duhet gjithashtu të përgatitesh si do kthehesh në normalitet i ri të redim, do jetë ndryshe nga ç'është sot. Dhe së fundmi është pasi ti e ke planifikuar se si do kthehesh në punë, si ka ndryshuar ambienti ku ti operon, pra si ka ndryshuar tregu, si ka ndryshuar konsumatorët e tu, si ka ndryshuar furnitorët e tu, cilat janë rregullat e shtetit, shteti mbase do ndryshojë rregullat etj me radhë. Mbase nuk e di, mbase ja vlen të shkojmë pak më në detaj të secilës pikë edhe për besoj që është një approach shumë i strukturuar që kushdo, cili do biznes i vogël shqiptar mund të mundohet, i vogël i mesëm mund të mundohet, ose edhe vetë shteti mund të mundohet të ndjekë si approach për të kuptuar se si duhet të riorganizohet për të përgjigjur kësaj krize. Një nga debatet e shumta që ka ndodhur në Shqipëri këto ditë është pikërisht çfarë ndodh në këtë normalen e re, në këtë situatën post kësaj pandemie ku masat do vazhdojnë deri diku, po do jenë baze të minimizuara. Shqipëria ka një sër industrish të rëndësishme për prodhimin e brendshëm bruto të vendit, ku njerëzit punojnë pranë njëri tjetrit. Kam parasysh sektorin e fasonëve, sektorin e call centerave, të cilët kanë mbajtur një peshë të rëndësishme gjatë këtyre viteve në punësimin e shumë prej qytetarëve të vendit. Dhe një nga frikrat e dha qoftë nga ana e politik bërësve, por qoftë nga ana e publikut, është fakti që në këto vende, në këto ambiente, njerëzit punojnë shumë pranë njëri tjetrit. Dhe nga njëra ana duhet prodhimi i tyre, na duhet të ardhurat që sigurin ato, por nga ana tjetër nuk duam që ato të kthehen në hotspotet të reja për smundjen. Një pyetje e përgjithshme, kush është le të themi qasja që kanë anglezët në këtë moment ndaj një problemi të tillë, qoftë nga ana e privatit, qoftë nga ana e rregullatorit publik? Pra, këtu është lënë shumë është lënë në dorë edhe të industrive të ndryshme. Për shembull, kompania jonë u mbyll që më përpara, na kërkoi neve që të punonin nga shtëpia që më përpara se sa shteti thonte duhet të punoni nga shtëpia, nëse nuk është domosdoshme që të shkosh në punë për të ofruar servicet e tua. Mbase një industri që mund të jetë deri diku edhe këtu ka pasur disi debat, është industria e construction në ndërtimit, industria e ndërtimit, pra ka pasur shumë debat midis cilat janë guideline-et e shtetit, çfarë duhet bëjë industria etj me radhë. Mendoj se në moment deri tani në konkluzionet të cilët ta kanë dalur është që të paktën deri më tani është shteti, po duke qenë sepse kjo është gjithashtu dhe një industri shumë e rëndësishme në Angli, sepse impakton për shembull shumë PPP ose PFI, pra projekte të mëdha infrastrukturash dhe investimesh ku ti me shumë probabilitet ke marrë financim për t'i dhënë, pra që ka një impakt shumë të madh.
guideline i shtetit, pra drejtimi që shteti ka dhënë, ka qenë ktheuni në punë nëse mundeni, ama duhet garantoni security-n e punonjësve të tua. Pra tani këto kompani, industria, çfarë po bën, po mundohet të krijojë një sër guideline-sh se si për që pastaj kompanitë e tjera ti zbatojnë se si mund të operosh në një mënyrë të sigurt etj. Më radh. Dhe si ta implementosh atë në kompaninë tënde dhe për punonjësit e tu. Mendoj që kjo është eksperiencia jashtë ime. Mendoj mbase ne mund të mundohemi që të zhvillojmë ato 4 pikat se çfarë duhet bërë mbase në çik më në detaj, që mbase nëse dikush ka ose po menaxhon një biznes të vogël, mundohet të ta bëj këtë ushtrim me biznesin e vet. Për shembull, çka duhet marrë parasysh në 4 pikat që thamë përpara, pra afat shkurtër, crisis management, resilience e dyta, e treta, si do rikthehem në operativitet dhe si do ketë ndryshuar ardhmja. Pika e parë, ti duhet marrësh parasysh kryesisht kjo vlen për gjithë kompanitë, ke 4 dimensione kryesore. Pra ke dimensionin e punonjësve tu, dimensionin e klientëve tu, dimensionin e fornitorëve të tu dhe keshi. Keshi i fundit. Pra, punonjësit duhet fillosh të bësh një analizë shumë të thjeshtë, nuk është e thjeshtë, po duhet ta ndash problemin e madh në probleme më të vogla dhe të mundohet ta zgjedhësh. Kjo është puna që bëjmë ne konsulentët ose që ne ndihmojmë klientët të bëjnë. Punonjësit, çfarë do të thonë? Ti duhet fillosh të mendosh, duhet ti patjetër, cili është çfarë të ka thënë shteti që duhet të bësh? Të ka thënë që duhet ta mbyllesh, aty s'ke çfarë të bësh, të mbyllesh dhe mbaroi muhabeti. Shteti ka qenë fleksibël, pra të ka lënë ty interpretim. Ti çfarë duhet të bësh? Për punonjësit, ti fillon dhe bën një sër analize, pra thua, normalisht në radh të parë duhet të jetë security, safety i operatorëve tu dhe i punonjësve tu, nuk mund të çosh, kështu që ka një impakt, duhet garantosh safety. Kështu që ti fillon. Si e bëj unë punën normalisht? Janë oraret e mia 08 orë normalisht apo unë po punoj me shifte? Nëse po punoj me shifte, si mund të rishoh shiftet? Turnet në shqip, pra si mund të rishof turnet? Duhet të bëjmë shumë turne që të minimizosh impacting midis punonjësve të tu. Si do ta rishikoj kapacitetin që ka kompania ime për të prodhuar në rastin konkret. Pra do ta ul sepse kërkesa mbase është më e ulët apo duhet ta ngre sepse kërkesa është më e lartë. Mendoj call centerat mund të kem pasur të dyja, nuk jam shumë e sigurt cili ka qenë impakti, mund të ketë qenë nga të dyja anët, avionet për shembull, kam pasur kompanitë ajrore, kam pasur një numër shumë të madh telefonatash, sepse për shkak të gjithë udhëtimeve të anulluara, kështu që mbi një call center besoj se ti mbase mund të jetë që kërkesat të shëritur, kështu që ti mbase duhet të rrisësh prodhimin dhe të mendosh në një mënyrë. Në qoftë se këtu po flasim gjithmonë nëse ti punonjësit nuk ke mundësi që punonjësit e tu të punojnë nga shtëpia, siç po bëjnë gjithë pjesët e tjera të botës, domethënë nëse ti nuk i ke infrastrukturat, nëse ti je i pajisur me një palë kufje siç jam unë, kufjet e call centerit, dhe një kompjuter laptop, ti mund të shkosh dhe të punosh, ta bësh punën tënde shumë mirë nga shtëpia. Në qoftë se ama kompania jote nuk i ka këto asete për të lehtësuar punën, kjo bëhet shumë e vështirë, pra që ti duhet mundohesh postacionet mbase garanton 1,5 metër a 2 metër, një postacion po, 2-3 jo, etj. Më radh. I ndan, një tjetër sugjerim është i ndash në grupe, pra. Ndaj punonjësit në grupe që të minimizosh riskun. Duhet mendosh dhe çka do bësh, çfarë do ndodhi nëse një nga punonjësit e tu smur. Pra duhet krijosh shënar të ndryshëm dhe të valutosh impaktet e ndryshme që kanë këto shënar mbi operativitetin tënd, pra, okay. Nga ana tjetër duhet shohësh klientët. Pra, nuk e di call center, nuk e di këta ne bëjmë call center më nga Italia se merr janë telefon për të ndryshuar udhëtimet dhe përgjigjeshin shqiptar. Ata besoj aty ka pasur një boom, mendoj unë, sepse tani të tërë po marrin, unë duhet të lidhem me British Airways sepse kisha një udhëtim për të ardhur në Tiranë nesër, normalisht nuk do vi, siç mund të imagjinoni. Nuk lidhem dot, nuk arrit dot t'i marr në telefon. Kështu që kërkesa për shërbimin e call centerve në këtë moment është shumë e lartë. Kështu që këto kompani duhet të mendojnë si ta shfrytëzojnë në të mirën e tyre këtë moment, si mund t'i ofrojnë diçka më shumë
tregut, mbas edhe nuk e di cili është numri që duhet marrësh në Tiranë nëse merr për shëndetësinë, sepse edhe ai numër ka pasur një boom shumë të madh. Pra mbas këta mund t'i ofrojnë një shërbim edhe shtetit për të përgjigjur në telefon njerëzve që pyesin për Covidin, që janë ka shumë mënyra. Pra kjo ishte për pjesën e klientëve. Fornitorët dhe inventarët duhet mendosh, nëse ti për shembull nuk i ke kompjuterat, laptope në këtë moment, edhe po të kesh keshin për t'i blerë për punojësit e tu që t'i bësh të punojnë nga shtëpia, është shumë e vështirë që të arish. Nëse Shqipëria si vend nuk ka inventar, sepse shumica e njerëzve kanë shkuar dhe kanë blerë të tërë laptop për të garantuar punën nga shtëpia. Pra kemi edhe këtë aspektin e supply chainit që duhet ta valutosh. Në rastin e call centerave është shumë i thjeshtë sepse pajisjet që ti ke janë shumë të vogla, por ama duhet për shembull të mendosh, unë jam e qera. Ky është ai dikush jam e qera, si mund të rinegociojmë base ose nuk e di se çfarë me qera marsin, qera marsin e tjerë me radhë. Dhe e fundit është cash is king të redim, domethënë që duhet të ulesh dhe të bësh plane. Çdo kompani duhet të ulet me letër dhe me laps dhe të kuptojë sa lek ka cash, sa mund të mbjetoj pra me cashin që ka. Ku mund të gjej cash në mënyrë shpejt, pra këto janë gjitha këto quick wins-at e shpejta. Kjo është diçka fundamentale. Dhe në këtë momente është nëse ti ke një financier të mirë në kompaninë tënde shkyçi, domethënë nëse ti ke një financier këtu është pse duhet CFO ose financieri ose kontrollori, nuk e di, i kompanisë, një kompanie të rëndësishme. Këto janë situatat ku super të ndihmon. Pastaj kalohet te faza e dytë, pra gjithçka ka ndodhur, ti e menaxhove krizën, e kuptove se sa mund të mbjetosh me keshin tënd, duhet fillosh dhe të bësh gjithë scenaret e tjera në çik më të, pra duhet identifikosh iniciativa pak më afat mesme. Pra, për shembull, ke pagesa të vonuara. Si mund nuk të kam paguar, si mund të garantosh që do i marrësh këto pagesa, pra nuk e di, çka po thoja më përpara, ke një qera për të paguar, a mund të rikontraktosh qeran me qera marsin? Është ky një opsion për call centerat për shembull? Ose duhet normalisht shohësh çfarë burimesh tjera ke në shtet, pra duhet kuptosh cilat janë pagesat vullnetare që ti bën që ti mund të eliminosh, për shembull që ti pagon bonuse etj. Me radhë. Këto janë gjëra shumë thjeshta për të bërë. Ose nëse ti kishe plan për të marrë në punë 10 veta, po tani që ndodhi kriza, ato janë të tëra duhet i stoposh, sepse përndryshe ka risk të madh. Pra këtu fillohet dhe përdoret pak më shumë planifikimi, krijimi i skenarëve dhe mundohet të testosh në mënyra të ndryshme kompaninë tënde dhe të shohësh se si do pozicionohesh dhe çfarë të garanton ty që ti të mbjetosh. Mbjetove, shkoj gjithçka mirë. Normaliteti, do rikthehemi në normaliteti do jetë ndryshe. Ti si call center mund të mendosh për shembull që tani që 80% mund të punonin nga shtëpia, ose 20% të tut mund të punojnë nga shtëpia. Mund t'i bësh punojësit e tu që 1 herë ose 2 herë në javë të punojnë nga shtëpia, pate problem, infrastruktura jote nuk e suportoj. Çka po ndodh për shembull me shumë klientë tanët tani, është ne si kompani ne punojmë gjithmonë remotely, kështu që sepse ne punojmë gjithmonë te klienti, infrastrukturat tona IT janë të testuara, apo ishin të testuara që më përpar shumë klientë tanët, po kanë shumë vështirësi sepse sistemet e tyre IT nuk janë të ndërtuara për të suportuar një stres të tillë, pra nuk janë të ndërtuara për të suportuar një numër kaq të madh userash në të njëjtën kohë, siç po ndodh tani. Pra disi call center çfarë mund të bësh? Thua, okay, mbas duhet të rris investimet e mia, pra e kalova gjithë problemin e tjerë me radhë. Duhet mundohem pra të rris duhet mundohem ta shfrytëzoj investimet mbase që bëra, investimet e pakta që bëra në infrastrukturën në atë moment, po mundë, se shumë nuk mundë se s'do ketë likuiditet.
mund të shohësh se si duhet fillosh të mendosh se si do rilidhesh me konsumatorët e tu. Pra ti ke bërë një prioritizim klientësh, ke thënë Kiti ose Endriti është klient kyç për mua sepse Endriti më sjell një numër të ardhurë shumë të mëdha, Endriti po kërkon shërbimin tim, me Endritin unë i kam margines shumë të mëdha. Pra unë ty të kam vënë në top list, po mbase nuk e di Benin e kam lënë në fund të listës se Beni paguante gjithmonë me vonesë. Beni kishte donte të jep një servic me një çmim shumë të ulët. Kështu që unë Benin e lash gjatë periudhës së krizës, po tani Benin duhet ta marr mbrapsht, nëse Beni është akoma gjallë gjithmonë. Beni, pra si do rikontaktoj unë, si do e lidh, si do filloj të lidhem gjithmonë me punonjësit, me diçka që është fondamentale, mendoj, është në këto momente, përveç rregullit dhe shpejtësisë, reagimit është dhe transparenca dhe mbi komunikimi. Ne themi në këto raste është më mirë që ti të mbi komunikosh se sa të komunikosh më pak, sepse duke qenë se ka ndryshuar situata dhe environment, komunikimi bëhet dhe më pak efektiv, pra që ti duhet të mundohesh të mbash gjithmonë një komunikim aktiv, nëse për sa kohë që ke. Pika e fundit është e mendove, planifikove, u lidhe me të tërë, rishikove çka mund të rishikosh, pra mbase ke vendosur që në vend që 5 ditë nga puna, 3 ditë sa njerëz punojnë nga shtëpia, sa punojnë nga shtëpia etj me radhë. Ti ul qiran mbase merr një zyrë më të vogël sepse fakti që mund të bësh nga një ditë në javë nga shtëpia do thotë që ti mund të marrësh dhe ambiente më të vogla. Duhet të kthesh dhe të shohësh si ka ndryshuar pra industria, domethënë ku ti po e punon, cilat janë rregullat e reja, pra përveç si ke ndryshuar ti si kompani, duhet të shohësh dhe rreth përqark çka ndodhur dhe të kuptosh se si pozicionimi që ti ke marrë, pra si ke dalë ti nga gjitha kjo situatë, është optimale për ty apo ti duhet ndryshosh diçka akoma, ke qenë lider apo ke qenë follower etj me radhë. Kështu që duhet marrim parasysh që i gjithë ky proces nuk mund të ndjeki të njëjtat procese dhe burokraci që ndiqen gjithmonë. Domethënë ti kur analizon keshin çdo 2 javë, këto nuk janë procese standarde. Kur rishef turnet, duhet ta bësh brenda ditës, duhet të jesh shumë i shpejtë. Nuk mund të ndjekësh proceset që ti ke dhe burokracitë që ti ke si gjithmonë. Kështu që këto janë të tëra shumë të rëndësishme, pra duhet të kesh struktura, apo duhet të mundosh që të krijosh një tim, mendojnë të vogël në rastin e shumicës të bizneseve në Shqipëri, që merret apostafat me këto që është truri i kompanisë dhe merr këto vendime direkt dhe mundohet të implementojnë në mënyrën e durës. Pastaj të duhet tërë kompania për implementimin, apo duhet dikush që reagon shpejt dhe merr vendimet e dura në kohë me informacionet që ka në kohë. Kiti, për të parë pak edhe në të ardhmen, domethënë ti në mënyrë shumë profesionale listove një sër hapa që bizneset kanë ndërmarrë ose duhet të ndërmarrin në këtë moment për të menaxhuar impaktin që ka kriza mbi to. Duke parë nga ardhmja, çfarë mendon se do ndryshojë për bizneset, ose le të themi më mirë, për sektorin që ti këshillon, për ekonominë tërësi, dhe mbase nëse mund t'i lejojmë vetes edhe pak spekullim, edhe në planin politik dhe në planin global, çfarë mendon se do ndryshojë kjo krizë? Domethënë, kush do jetë normalja e re në momentin që ne fillojmë të heqim një pjesë të masave të karantinës që kemi marrë deri tani? Mendoj që tani impaktet po shifen, pra në rast që tani kuptohet që fitimtarët e parë të kësaj krize janë kompanitë e tech companies, domethënë. Pato nuk mund të lejojë gjithë working from home që ne po bëjmë, kështu që ato kanë qenë të parat nga e para dhe shumë të tjera. Pra ato po luajnë një rol kyç në industri dhe në ekonomi tani për të lehtësuar ekonominë, për të vazhduar normalitetin në ekonomi. Kështu që fituesit e parë nga kjo janë kompanitë tech, mendoj që do vazhdojnë të jetë kështu, pra ata do bëhen akoma më të fuqishëm. Deri pak më parë kishte debate nëpër Europë, në Amerikë më pak mbi privacy-n dhe me këto gjërat. Unë mendoj që situata tashmë do ndryshojë komplet, domethënë duke parë vlerën e shtuar që këto kompani kanë mundsuar. Besoj që këto debatet e privacy e tjerë që ishim duke konsideruar në Europë do shtyhen ose mbase nuk do bëhen më kurrë.
Në sektorin që punoj unë, do ketë një impakt shumë madh mendoj mbi qytetet, mbi qytetet dhe mbi organizimin e qytetit impakti do jetë besoj dhe afatgjatë. Pra, do të thënë nuk do jetë direkt, është shumë do duhet goxha kohë për njerëzit që të rikthehen dhe të përdorin mjetet publike nëpër qytete të ndryshme. Mos harrojmë që këto janë vende ku ti je shumë i dyndur, pra njerëzit do kenë nuk do e mendojnë mirë përse të rikthehen të marrin metron tubin e Londrës ku ti je ngjeshur me të tërë etj më radh. Çfarë do thotë kjo? Do thotë mbase që do përdoren më shumë makina, do kenë kompanitë si Uber ose taksit etj më radh ku ti përdori do kenë një boom, pra njerëzit do i përdorin më shumë. Nga ana tjetër, shteti do mundohet edhe kjo mund të çojë në rritjen e trafikut për shembull. Po nga ana tjetër, shumë kompani për mendimin tim do e rimendojnë, pra ti ke pasur gati një evolucion teknologjik të forcuar në këto momente. Pra shumë kompani për mendimin tim do e mendojnë, a mund ta bëj punën tërkohës nga shtëpia, domethënë, a mund ose mbase jo tërkohën, po 2 nga 5 ditë apo 1 nga 5 ditë. Kjo do ketë normalisht një impakt mbi infrastrukturat që merren me qera nga ndërmarrjet nga njëra anë, por gjithashtu do ketë një impakt mbi trafikun sepse njerëzit do rinë në shtëpi, nuk do lëvizin etj më radh, kështu që mund të jetë një mënyrë që zgjidhje trafikun e madh në rush hours në që kemi në shumë qytete, besoj edhe në Shqipëri. Besoj që nuk e di, mund të ketë ndryshime edhe në regulations, nuk e di se si do shkojë ky muhabet, pra mbase shtetet do ndërgjegjësohen dhe do mundohen të vënë rregulla të tjera për të rritur investimet në shëndetësi. Mos harrojmë që mbase unë nuk e përmenda këtë, por shumë e rëndësishme, shumica e investimeve si nga shtetet dhe nga privatet nëpër infrastruktura shkojnë në infrastrukturat ekonomike. Pse? Sepse është më thjeshtë që ti të llogarisësh returnet që ti ke, dhe është më thjesht që ti marrësh returnet që ti ke. Normalisht infrastrukturat sociale kanë të drejtat e tyre sociale, por returnet mund të jenë shumë të komplikuara për t'i kalkuluar, domethënë si mund ne i dimë që kanë shumë të mira etj më radh, por shumë, kështu që tani ka filluar një shift, pra investimet si publike dhe shtetërore, publike në këtë rast po lëvizin më shumë nga infrastrukturat ekonomike kundrejt infrastrukturave sociale, pra kjo po ndodh që tani nuk e di nëse do vazhdoj si trend, e shoh, besoj se do rikthehet prapë në një moment, por gjithsesi është diçka që njerëzit do e mendojnë. Mendoj, nuk e di çka të vjen tjetër ty në përmend, nuk e di çka tjetër mund të mendojmë për të ardhmen, po këto do thoja, pra impakt mbi teknologjia do bëhet gjithnjë më e rëndësishme, qytetet do ndryshojnë, organizatat do ndryshojnë, do kemi një impakt mbi environment, mendoj edhe nuk e kam akoma shumë duhet kuptuar, dhe mund të ndryshojnë dhe rregullat e qeverisë, pra regulations, ligjet etj më radh, që nuk e di, mbase njerëzit shtetet ndërgjegjësohen dhe thonë nuk e di, 80% e buxhetit tim çdo vit do shojnë shëndetësi për shembull, ose nuk e di, në infrastruktura më sociale, le të themi. Base për ta mbyllur, domethënë, komenti final. Po nga ana, le të themi, globale ose politike, ti rishe ose she mundësinë që të rikthehen një pjesë e barierave që ekzistojnë për lëvizjen e njerëzve, por edhe të mirave dhe shërbimeve të ndryshme që janë krijuar këto 20-30 vitet e fundit, pra pak a shumë me shembjen e komunizmit në Evropën e lindjes, me hyrjen e Kinës në një farë mënyrë në këtë rrjetin global të ekonomisë, ne kemi parë këto supply chains që i përmendet edhe ti më përpara, që janë globale, domethënë ku një produkt fillon të prodhohet në Amerikë, shkon deri në Taiwan, Kinë, kthehet prapë në Amerikë për të marrë, le të themi, atë dorën e tij finale. Dhe thuaj se gjithë kompanitë ndaj globale funksionojnë në këtë mënyrë. Mund të ketë një lloj rollback, një lloj shpresoj që jo.
shpresoj që jo, duhet përmend shembullin e Europës. Në Europë sot po flitet për Eurobondin. Qofse bëjmë Eurobondin kemi për Europën. Do të thënë Covid-i si më të mirë më të keq, po mund të shohim si shembujt të dyja, duhet të shohim të dy anët e monedhës. Pra Covid-i bëri që të flitet, të diskutohet për Eurobondin. Ky është një hap shumë i madh për Europën. Kështu që unë do doja ta mbyllja me një notë pozitive. Do doja të shikoja anën pozitive, pra që supply chain-i është shumë i ndërlidhur dhe të mirat që sjellin infrastrukturat dhe supply chain-i dhe globalizacioni janë shumë të larta se sa të mirat që sjell izolimi. Dhe historia ka treguar Europa po flet për Eurobondin, kështu që Covid-i ka të këqijat e veta, po ka edhe të mirat e veta, pra nga një anë edhe pse jemi më larg, po bëhemi më afër. Kështu që situatat e vështira kanë dhe këtë që të lejojnë që ti të krijosh një lidhje më të fortë, nëse ti shfrytëzon në mënyrën e duhur. Kështu që unë do e mbyllja me një notë pozitive. Shpresoj që jo. Unë nuk e imagjinoj dot jetën time pa udhëtuar. Nuk e di ti, ne jemi millennials, jemi rritur duke udhëtuar. Kemi qenë pjesë e Shqipërisë, kështu që ne e dim shumë mirë se çfarë do thotë izolim. Ne e dim, ne kemi dëgjuar historitë e prindërve tanë, çfarë do thotë izolim. I vërtet, kështu që do doja kur mos ktheheshim mbrapsh, nuk e imagjinoj dot jetën time pa udhëtuar. Mendoj po rritem edhe do bëhemi gjithnjë një pjesë më e rëndësishme e të tërë popullatës globale dhe mendoj se shumë beta mendojnë si puna jonë, kështu që momenti jonë për të parë anën e mirë të gjërave në këtë situatë. Do të tregoja edhe një slide fundit që kisha bërë si konsulente që jam. Prit ta share. Kjo është një shaka që po bëjmë ne së fundmi me disë konsulentësh. Pra, një nga serviset më të rëndësishme që ne ofrojmë është që ne për shembull ndihmojmë kompanitë që të bëjnë transformimin digital. Kjo është një pyetje e thjeshtë, pra kush e mundsoi transformimin digital të kompanisë së suaj? Dhe përgjigja do jetë COVID. Donim s'donim, gjithë kompanitë ju desh të bënin disi, të fillonin të përdorin teknologjinë për të operuar dhe për të mbijetuar. Do jetë akoma më rëndësishme. Kështu që kaq. Kështu që me këtë mesazh nga Kiti që në një farë mënyrë personifikon ose mishëron të botën globale, një vajzë shqiptare e shkolluar në Itali dhe që sot punon dhe jeton në Angli. Po e mbyllim edhe intervistën e sotme. Të them dhe një gjë të fundit para se ta mbyll. Mund ta mbyllësh dhe ti, po do ta shtoja. Kjo është super iniciativë, kjo që keni bërë, mendoj që ka shumë vlerë të shtuar, mendoj që shumë veta në Shqipëri preferojnë të shohin diçka ndryshe nga lajmet e televizionit shqiptar. Super vlerë e shtuar. Gjëja tjetër që do ju sugjeroja është të bëni një hap më tej. Të bëni një hap më tej në këto momente të vështira si për bizneset në Shqipëri, por edhe për njerëzit në Shqipëri, të ofroni dhe ndihmën tuaj. Ofroni ndihmën tuaj, ndihmën e specialistëve të ndryshëm që po flasin si puna ime në këtë emision për të ndihmuar çdo që ka nevojë. Pra, le ta shfrytëzojmë rrjetin e Ekon.alit edhe për sa kohë që do kemi në kohën tonë të lirë për të dëgjuar dikë që ka nevojë, një biznes të vogël ose nuk e di se çfarë, dhe për t'i dhënë atij një ndihmë sado të vogël me ekspertizën tonë. Patjetër, domethënë kushdo që mendon se ka nevojë qoftë për një fjalë të mira, qoftë për një lloj këshille ose sugjerimi në këtë moment, në shkruaj në faqen tonë. Ne jemi prezent në thuajse të gjitha rrjetet sociale për të kontaktuar me ne direkt, pra njerëzit që kanë qenë në një mënyrë themeluese të faqes, po edhe me shumë nga miqt dhe kontaktet tona që jetojnë një pjesë në Shqipëri, një pjesë në vende të tjera të botës, sepse siç e shihni shqiptarë të zotë dhe të aftë që dinë të punojnë edhe në nivelet më të larta të ekonomisë botore, ka plotë dhe edhe dinë jo pak. Kështu që faleminderit edhe për këtë mbështetje Kiti. Faleminderit juve, ishte një kënaqësi. Okej, po e mbyllim me kaq, shihemi nesër me një diskutim tjetër. Faleminderit miq. Pafshim.